Përshëndetje fëmijë. Sot do flas rreth sistemit diellor. Hapësira e cila rrethon planetin tonë. Tokën dhe shtrihet shumë më përtej saj. Askush nuk e di se sa e madhe është. Prandaj ka ende shumë gjëra për të zbuluar. Vendi ynë në hapësirë është një grumbull i madh planetësh që rrëtullohen rreth diellit dhe që njihen me emrin sistemi diellor. Ne jetojmë në planetin e tretë larg diellit, prandaj le të zbulojmë edhe fqinjet e tjera. Si fillim, fqinjet tonë më të afërt janë Venera dhe Marsi, por kemi dhe disa planetet e tjera. Le t'i përsërisim së bashku ato: Mërkuri, Venera, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni. Por, kemi dhe dy planetet të tjera, të cilët i quajmë planetet gjuxhe. Të dy planetet gjuxhe janë Plutoni dhe Ceres. Quhen planetet gjuxhe sepse janë më të vegjël se sa planetet të cilat ne përmendëm më lart. Besoj që prindrit ju kanë treguar shumë gjëra rreth hapësirës, apo jo? Besoj patjetër. Kemi disa lloje planetesh të cilat janë shumë interesante. Planetet i kemi edhe shkëmbor. Katër planetet që janë pranë diellit është planeti ynë, që është Toka, Mërkuri, Venusi dhe Marsi. Kanë përbërje shkëmbore të pasur me metale. Apo jo, fëmi? Kemi planetë gjuxhe, që i përmenda dhe më sipër. Përveç 8 planeteve, sistemi ka edhe 5 planetë gjuxhe. E mbani mend, janë të vegjël dhe prandaj ata quhen gjuxhe. Kemi gjigantet e gazit. 4 planete që ndodhen më larg diellit quhen gjigantë të gazit. Janë Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni. Janë planete shumë të mëdhenj dhe janë të përbërë më së shumti nga vorbulla gazësh. Prandaj quhen dhe gjigantët e gazit. Ati është e pamundur të jetojnë krijesa të ndryshme, sepse, si që thamë, përbëhet më shumë nga gazi. Kemi planetet të tjera, të cilet janë dhe satelitët. Satelitët të dashur fëmi janë disa pajisje të veçanta rreth planetit tonë, që bëjnë të mundur për të marrë informacione në tokë. Pra, shumë studiues kanë arritur të krijojnë këto satelite për të marrë informacione të ndryshme se çfarë ndodh mbi hapësirën ku ne jetojmë. Dielli. Dielli. Ne jemi mësuar të shohim diellin në qiell. Por a e dini që ai është një yll? Dielli është një yll më pranë tokës dhe qëndron në qendër të sistemit diellor. Drita dhe nxehtësia e këtij lëmsh gazësh të nxehta që vërtitet ndihmojnë të zhvillohet jeta në tokë. Pra, në qoftë se ne nuk do kishim rrezet e ngrohta të diellit që ne të na ngrohet, jeta në tokë nuk do vazhdonte. Bimët nuk do rriteshin, por as ju kalamajet nuk do shkoni dot nëpër plazhe. Apo jo? Sakt, bravo! Në hapësirë, fëmi, përveç se të gjithave gjërave që ne përmendëm deri tani, janë edhe yjet. I keni parë yjet gjatë natës? Po, i keni numëruar dot? Sa yje i keni numëruar ju gjatë natës? Tani, pasi të shikoni këtë video,
ju do filloni që gjatë natës të numëroni yjet bashkë me prindrit tuaj, por nuk do arrini të përfundoni të gjitha, sepse yjet janë të pa fundme. Dhe që ta dini ju, një informacion rreth yjeve, në hapësir ka miliona e miliona yje dhe dielli yn është veç një prej tyre. Yjet krijohen kur disa re në pluhur e gaz vëtitën së bashku dhe zënë të nxehen. E kuptuat? Bravo, familje!